Fotoja tmerruese, para se të jepte shpirt, buri tregon hororin e përjetuar. Si fotoja e Alani 3 vjeçar pa jetë në breg të detit, një tjetër shkrepje e rrallë arrin të bëhet një it trishtimi nga lufta në Siri. Është kjo fotoja e një buri pak para se të japë shpirt. Në shikim të parë, imazhi duket si një skulptur greke e ndonjë figure antike ose e ndonjë portreti mjeshtror pikture në vaj. Por, në të vërtet është fotoja e një buri të quajtur Obeid al-Kaaka Yau, vdekur në Raka të Siris. A i ndëroj jetë pikërisht me njëherë pas shkrepjes e kësaj fotoje, e cila përcjell simbolikisht dhe realisht tmerret që përjeton populli sirian.